Pedagog, prodhues të djathit dhe gazetar nga Gjirokastra ishin një ditë mysafir në Janin. Organizatorët e projektit kishin menduar më mirë se çdo kusht tjetër këto grupet do të çelnin një përvojë dhe itinerar të ri të bashkëpunimit në fushën e turizmit dhe prodhimeve tradicionale. Vizitorët pan nga afër mënyrën dhe artin e përpunimit të djathit, duke kombyer këtë mënyrë edhe përvojat e tyre. Është një projekt i financuar nga fondet Interregipa, do më thënë nga fondet kombëtare dhe europiane të Greqisë dhe Shqipërisë, kishte si qëllim, do më thënë, krijimin e rrugës së djathit apo le të themi promovimin e turizmit në funksion të le të themi duke marrë në konsiderat burimet agrikulturore dhe burimet blektorale të zonës së qarkut të Gjirokastrës dhe atë të Janinës. Gjirokastra ka gati 1/3 e prodhimit të përgjithshëm bruto të rajonit të Gjirokastrës vjen nga turizmi. Nga ana tjetër, një sektor pa aq i rëndësishëm është bujqësia dhe blektoria. Le të themi këta dy sektorë, do të thënë bujqësia, blektoria dhe turizmi, të këto sektor përbëjnë gati më tepër se sa 1/2 në prodhimin e përgjithshëm bruto të qytetit të Gjirokastrës. Nga ana tjetër edhe Janina është një qytet që ka le të themi shumë të zhvilluar pjesën e blegtorisë, pjesën e bujqësisë dhe pjesën e turizmit. Kështu që të gjitha bashkë, duke marrë në konsiderat edhe faktin që ne kemi një produkt shumë të rëndësishëm që është njohur ndërkombëtarisht që në vitet 1920 1935 ka pasur, domethënë ka dokumenta që se si djathi i Gjirokastrës arrinte të shkonte në Napoli, në Amerikë të tjera, domethënë në shtete të ndryshme të botës. Ne kishim eksportuar nga ana tjetër, shikojmë po ashtu që si produkti i djathit, domethënë të Gjirokastrës identifikohet në zonat e Tiranës, domethënë si një produkt, domethënë që mbar cilësi dhe vlera. Nga ana tjetër, njëta gjë është në zonën e Greqisë, ku një ndër djathër, le të themi, një ndër fabrikat e përpunimit të djathit më të rëndësishme të Greqisë, që njihet ndërkombëtarisht apo le të themi që e promovon Greqinë në nivel ndërkombëtar, është fabrika e përpunimit të djathit Dhodhoni, djathi i bardhë i Gjirokastrës me atë të Greqisë, kishin pothuajse pak a shumë të njëjtat karakteristika. Rajoni Gjirokastrës i ka të gjitha kapacitetet e duhura në fushën e përpunimit të bulmetrave dhe në nxitjen e turizmit nga ky aspekt, pasi ka avancuar edhe në teknologji, por sipas ekspertit Muço, duhet më shumë punë për promovimin e prodhimeve vendore. Ajo që na mungon neve sot, na mungon le të themi pjesa e promovimit, do të thënë jemi më pak të aftë të promovojmë një dhe ashtu siç bënin, do të thënë siç u pa në zonën e Janinës. Dhe aspekti i dytë është që po humbet zinxhiri vlerës, që nuk kupton që nëse në fermën e Kristoforos Kostaras që pam që u vizitua e para u vure që ai përveç se fabrikës së përpunimit të qumshit kishte rreth 400 kokdele, kishte gjeth, kishte 10 të tjera, domethënë lëndën e parë prodhonte, domethënë kishte po vet. Në Shqipëri vjet re që një reduktim i vazhdueshëm apo le të themi një ikje interesi për sa i përket rritjes së deleve të dhis apo të gjethe apo le të themi një mungesë e lëndës së parë që është qumshti. Sipas Muços, fenomeni në rënje i mbashtrimit të bagtive të imta në vendin tonë është një kërcënim serioz për paksimin e produkteve blektorale, të cilat në mënyra të ndryshme riskojnë dhe zhvillimin e turizmit nëpërmjet traditës dhe kulinarisë.